Gjykata vendosish fuqizimin e dy vendimeve, datës 9 dhe datës 13, me anë të cilës ishte vendosur ndalimi i zotit Samir Tahirit për të dalë jashtë shtetit dhe sekuestrimi i pasaportës dhe kartës së identitetit. Sa mund të them? Jo, se kemi parë akoma për atë vendimin arsyetuar, vetëm shpalli. A kishte ndryshuar qendrimin prokurorëtorë? Jo, prokurorëshën në po të njëjtat pozita kërkon dhe vazhdimin e masës. Ju paraqitet ndonjë provë të re zoti Agjie? Jo, ne paraqitëm argumenta të reja. Faleminderit, gjithë mirë. Që janë që nuk është, s'ka më nevojë të zbatimit dhe të qëndrimit të kësaj mase. Okay.